Vra se si i 12 personave në një kinema në Aurora të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, James Holmes është dënuar me burgim të përjetshëm, pa të drejtë lirimi me kusht. 27-vjeçari i ka shpëtuar dënimit me vdekje që kërkohej nga prokurorët. Kjo fal zemërgjërsisë së gjykatës së shtetit Colorados. Parembrojtëse e vrasësit paraqiti para tërbëgjikues fakte sipas cilave dëshmojnë se Holmes kishte probleme mendore në momentin që ka kryer masakrën. Por ashtu si organi akuzës, edhe tërbëgjikuesi hodhi poshtë pretendimet e avokatit, duke thënë se pavarësisht problemit të tij, ai është përgjegjës për vrasjen dhe mbetet fajtor. Muajin e kaluar Holmes u shpall fajtor për akuzën për vrasje, tentim vrasje dhe armbajtje pa leje. Procesi i tij gjyqësor gati 49 ditë dhe në të dëshmuan 250 persona, shumica e cilëve faktuan krimin e rënd që bëri 27-vjeçari.